Një ngjarje e rëndë regjistruar pranorët e para të mëngjesit të sotëm në rrugën Krishtaqmone. Pikërisht në këtë rrugicë pranë sinjalotit nga pamjet ku ndodhen edhe oficerët e policisë, ka ndodhur një krim i rënd mëngjesin e sotëm ku dhëndri ka vrarë vjerën dhe më pas veten. Ne kemi dhe identitetin e viktimave, bëhet fjalë për Bujar Matën dhe Xhevrije Matën, vjerin e dhëndrit Majlind Lilat, i cili ngjarje e cila ka ndodhur mëngjesin e sotëm dhe pranë banesës së tyre private. Policia ka hartuar vendin e ngjarjes, makina e morgut ndodhet aktualisht këtu në rrugën Krishtaqmone për të marrë trupat e tre viktimave, ndërkohë që është një ngjarje mjaft e rëndë, mendohet se ka pasur një konflikt mes dhëndrit, vjerit dhe vjerës. Gjithsesi, ende nuk dihet saktë çfarë ka ndodhur që ka sjellë të krim të tre fishë në kryeqytet. Ndërkohë që nuk dihet shkaku i kësaj ngjarje të rëndë që ka çuar në vrasjen e vjerit dhe vjerës, Bujar dhe Xhevrije Mata dhe më pas dhëndri Majlind Lila ka vendosur të vrasë edhe veten në pjesën e jashtme të banesës. Dy viktimat, vjerit dhe vjera, janë gjetur brenda banesës së tyre, ndërkohë që trupi i Majlind Lilës është gjetur poshtë banesës së vjerit dhe vjerës së tij nga uniformat blu. Kanë qenë fqinje të cilët kanë dëgjuar të shtënat dhe më pas kanë lajmëruar uniformat blu, të cilët kanë mbritur me vendin e por kanë gjetur trupat e tre personave pa shenja jetë. Dhëndri për ta saksuar ka qenë nuk kishte ndruar jetë në momentin që mbriti policia, por rrugës për në spital nuk mundi të mbijetoj plagës së rënd që kishte marr nga armave të cilin shkrepi vet dhe ka gjetur vdekje. Banesën e vjerit dhe të vjerës Majlind Lala dhe pas të konflikti që ka pasur, mëngjesin e sotëm pra me ta i ka ekzekutuar duke i qelluar me armë zjarri. Bujar Mata dhe Xhevrije Mata, Xhevrije Mata njëj edhe me një emër tjetër, 63 dhe 52 vjeç respektivisht, ndërsa nuk jepet deri këto mende mosha e Majlind Lalës, pra personit që ka kryer këtë ngjarje dhe më pas ka qelluar edhe veten. Fillimisht e ka mbetur i plagosur, para shumë në këto pamje që shohim në ekran ku mund të jenë edhe efektivët e policisë, sepse vjerin dhe vjerin e ka ekzekutuar në ambientin e brendshme të banesës, ndërsa veten e ka qelluar në momentin që sapo ka dalë nga banesa. Kur ka vajtur policia në vendin e ngjarjes, e ka gjetur me shenja jete. Policia në njoftimin e saj paraprak thotë që Majlind Lala është gjetur i dëmtuar, pra i plagosur dhe ka ndruar jetë rrugës për në spital. Kanë qenë fqinjet që ka njoftuar policinë, e cila ka shkuar pra në vendin e ngjarjes, fqinjet kanë dëgjuar edhe konfliktin apo sherrin pra mes tre personave, Bujar Matës, Xhevrije Matës, respektivisht të theksoj 63 dhe 52 vjeç dhe dhëndrit të tyre Majlind Lala.